Hiq, këto s'shërohet kërkush. Pika e parë, unë shkoj shpesh nëpër mjekësi, mas pari nuk të përshëndet me thonën "Mirdita". Ke mjeke, ke mjek. Sukur kur i shkon me zor diqysh. O edhe e paguj, si gjithë që she ka për me pagu pagesën, amo, mu, "Mirdita" nuk më ka thonë alo kurkush, edhe veç këshir, sa ma shpejt, sukur kur hek gajle diçka. Sa është e vështirë me u mjeku, me u shëru në vendin tonë? Hiq, këto s'shërohet kërkush. Po që heq, a keni provu jo vetë? E kom provu. E? Pika e parë, unë shkoj shpesh nëpër mjekësi, mas pari nuk të përshëndet me thonën "Mirdita". Ke mjeke, ke mjek. Sukur kur i shkon me zor diqysh. Qashtu është e na. A kuptove? Kjo ana e mjekimit, si trajtohen sëmundjet e këto? Këto se di për në Prishtinë, kum kalu mirë, kum bo këtë devijimin, kum kalu shumë mirë, kanë këshirë mirë. Amo për këto pari shka i takon, këto s'ka Mjek pas një përshëndetje nuk ta dhojnë. Ja, Se di mu jo valla. Po edhe e paguj, si gjithë që she ka për me pagu pagesën. Amo, mu, "Mirdita" nuk më ka thonë alo kurkush, edhe veç këshir, sa ma shpejt, sukur kur hek gajle diçka. Me tek qafe. Me, qasht, me tek qafe. S'ki jetë. Na tregon cila është gjëja më e vështirë një që të ka ndodhur ty. Po, s'po di be, s'kom pasi Një fare. nashta që të ka mbështet për muri, po ti prapë si dorëzu ke vazhdu. Po para luftës, kur na mirëshin në arme që si që atër. E gjëja më e bukur s'ka ndodhur? Gjëja më e bukur që kam fëmijë të mrekullueshëm, A i ki këto fëmijë familjet të pastër, të parë, mirë. Jo, jashtë i kam. Jashtë, krejta? Krejt. Tre E pse, fëmijë a ju ke thonë mos shkoni, a ke pas vetë qef të mi Jo, që për jetë ma të mirë? ato s'kan dashtë me ne këto. Ato s'kan dashtë. Ato kanë dashtë të ku në perëndim, në Evropë. Ku Sa? Sa zgjodhën e- jeta më e mirë, pare ma shumë, por që ata kanë shku. A ju ke thonë Janë si brend kontakt. jo? Ja, unë e s'kam qef, as sa të ti mu më largu fëmija. A je, a ki fëmijë, për shembull? Jo. E, jo. s've dishi. Më falë që nështë pyetje pa lidhje, po na njerëz jemi, po. E pse këto sëmunen me pa jetën? Sëmunen Po, me si cili po shkon ku a ma mirë, ku po ka pare ma shumë, ku pa jeta me sigurt, këtu s'ki kur gja, s'ki stazha, s'ki sigurim, s'ki sende një të Allah. Sot për nesër. Po ju vetë apo nënë, ja, ju qojnë djemë. Ja, Fëmija. gjem qojnë, valla. Gjem qojnë e marrë një penzion të pleshnis 120 euro, ato unë as gjithë ditë i harxhoj. Ka sa po arrin me t'i qu, djemë. Para përsesht, mësa të rega saktë, po para përsesht, e dina sa po fitojnë në Gjermani. Jo, po të kallzoj për mas shumë të sa më qojnë. Hajde, mas shumë të sa. Mas shumë të mi qojnë deri në 10.000 euro. Deri në 10.000 euro. Deri në 10.000 Cilin vendin jashtë? Në Zvicër, në Cyrih. Zvicër. Në Cyrih. Deri në 10.000 euro t'i qojnë. Po s'pas ke nevojë të me punu. Po jo, dhe po edhe s'muj më me punu se 70 vjetë. Franka euro. Ha? Franka euro. Pa mua parasysh, asi edhe asi. Di ata. Edhe vllazini kam në Austri, edhe pjatine, po ato pesë më kanë dalën djem në Zvicër, s'kan Po qojnë pas ma. nevojë, s'ka pas nevojë. Po. As një as po qojnë ma, prej që të kanë dalë djemë jashtë. 5.000, 10.000, ato kush luje. Sa, po E ti, nuk apo shkon Zvicër, apo po, të marrin shkoj ai? me grua, shkoj po. Ku, por ditë të na thonë, hajdi, pse s'po veni pjanë tjerë me biletë, na me shne s'po na mirë të asnjëunë, as unë as grua. Veç kur të marrin shkoj. Po, kur të mujna shkoj. Kur t'jena mirë me shnet tani jem se atje një kontroll kushton 5000 franka. Me lira. E por që ata edhe nuk shkoj. Gjë e ma vështirë është kur mu ka my qika dhe vetë kur i mba për atë qenë. Sa ku të desht me marrë veta? Së jam të marrë heq. Mungesa qikës është shumë, ta kum pas çka dush. Priteshin edhe me tregu edhe policia. Ja është gjallë, ja është gjallë, ja ne, ja kne, ja kështu. Erdhe sapi mas një dy dite ta njalla, ka ndrru jetë. Në ato kom pas hem vajzë edhe çka dush. Të dikon. Pse deri dikon? Pse Kush ta ka prish? Ja, vetë jam asisoj që jam pak pa qefe tani qështu. Cila është gjëja më e bukur një që të ka ndodhur? Vallahi, gjëja ma e bukur është veç fëmijën kur i kemi pas. Asi gjë tjetër. E gjëja më e vështirë? Gjëja ma e vështirë është kur mu ka my qika dhe vetë kur i mba për atë qenë. Këto, Kur të ka my qika, tha? Si, ka qenë aksident? Vjeqar aksident, po. Në Itali. Ushtrime për vajzën. Faleminderit. Që sa ka? 11 viteve që bon, 27 dhjetor që shkoj, 11 vite. Vite në Itali. Një çun ma ka lon një nip, shkoj te ai shpesh, qështu, qekaq. Sa kohë t'u desht me marrë veten? Si e... S'un jam tu e marrë hiq. Aja ka ardhë ashtu, aja. Vetë jam ba për atë pi zemrës, pej tana të zeza qështu tu asi edhe kë marrë dhe qëtu. S'o punë me marrë, veç ndoshta fal. Shnosh. A keni fëmijë tjerë? Po i kam edhe tre djem. A i ke afër vetes? Po, djem shumë mirë i kam edhe i kam afër vetes, ato krejt po. Mungesa është. Mungesa çikës është shumë. Po kom pas çka dush. E ke pas vetëm një vajzë? Vetëm një. Vetëm një. Në Itali ka jetu, apo? Ja, o konë të, si fillim o konë tu shku në Itali, po tani ka ardhë sapi në komunikacion, kanë bo ndeshje. Si e more vesh lajmin? Zor për me përshkru, vëllai. Zor është me përshkru. Se ndëgjova në pak a shumë pas s'më tregojshin shkova se kom pas të martumen në Talinoc. Vajzën shkova anena priteshin edhe me tregu edhe policia. Ja është gjallë, ja është gjallë, ja ne, ja kne, ja kështu. Erdhe sapi mas nja dy dite tha djalla ka ndrru jetë. Po shumë shumë zor me përshkru, s'di çka tha. Thonë që vajzat janë për prind, ma shumë se djemtë. Nuk ka ma të bukura hiq. Unë ato kom pas hem vajzë edhe çka dush. Edhe më fal se shumë emocionohna kur ta se. Pa problem, kalofsh bukur. Nusën e madhe e kam. Mirë shumë, pasha të shtati se shtati kam, e teta është nusja e djalit tem, fëmija jem i ma i vogli, edhe me reja. Në dofsha, më doftë zoti, qështu, po, shumë e du, shumë na don, shumë na respekton, pi morëm tujat, nëse një vjehrr e një vjehrr që s'e respekton sikur naj evladin e vet, une i fajsjoj krejt vjehrrin. Nusën e kam gati që 10 vjet, bashkë me to jom, bashkë me jetoj, s'di krenari ma të mirë. Gjoja më e bukur që të ka ndodhë në jetë, s'e harron kurrë. Gjoja më e bukur, kur më kanë lind vajzat, lumturia jeme është. A janë vajzat, a djemt për Vajzat i kam përpara, vajzat janë po për mua edhe djemt. Edhe djemt. Dikush gjithë anën ma shumë ka prej. Do me thonë shumë mirë, jam qështu me thmi, s'di ma krenari ma të mirë. E me nuse, a jetoj me nuse, a janë veç nusën e madhe kam. Mirë shumë, pasha të shtati se shtati kam, e teta është nusja e djalit tem. Fëmija jem i ma i vogli, edhe me reja. Në dofsha, më doftë zoti. Qështu, po, shumë e du, shumë na do.